Rreth 500 nxënës të shkollës fillore mesme ullët e Mindurakun në Gjakov, e sidomos ata nga cikli ullët, do të kenë shumë të letë bartjën e çantave me libra fletore. Unë quhem Morea Maluta, unë jam nxënës e klasës e parë. A i kej bërë dolapë, ku do t'i vendosësht libra? Po. A është më mirë? Po. Për drejtoreshën dhe mësimdhënësit e shkollës, realizimi i këtij projekti ka qenë shumë i mirëpritur, sepse sipas tyre, tashmë secili prej nxënësve të shkollës do ta ketë në dispozicion dollapin personal ku do t'i vendos librat, ndërsa me vete do të marrë vetëm ato për të cilat ka nevojë. Këtë projekt të rëndësishëm të komunës së Gjakovës për furnizimin e dollapëve në shkollat e komunës sonë, po e gëzojnë edhe nxënësit e shkollës së Mindurakut. Tashmë kanë filluar t'i vendosin librat e tyre që dhe çanta atyre të jetë më e lehtë. Ka qenë i barë mjaftë e rëndë. Me shumë vështërsi i bartin çanta çdo ditë. Bile shohim prindrit çdo ditë vinë ti përcjellin dhe ti marrin nga shkolla për shkak të çantave të rënda. Sjellja e dollapëve është një zgjidhje e mirëseardhme për ne, është një zgjidhje e qelluar, sepse nxënësit këtu i lën librat të sëtë nuk i nevojiten për ditën tjetër dhe i marrin vetëm ato që ju nevojiten, kështu që edhe u aleçon edhe barrën e çantës, por u aleçon edhe mbarvojtjen e mësimit. E zyrtarët për arsim në komunën e Gjakovës thonë se me dollap për libra aktualisht janë pajisur 3 shkolla, përderisa shumë shpejt do të pajisen edhe shkolla tjera. Shkolla Mustafa Bakia e Minduraku dhe shkolla Kelmendri Zvanoli veç janë pajis me të gjitha dollapet dhe secili nxënës ka dollapin e vet personal, dhe do të vazhdohet me shkollat të tjera të gjithë komunës së Gjakovës të nivelit 1-5. Sipas zyrtarëve komunal, projekti është ndarë në dy faza. Në fazën e parë do të përfitojnë nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën, ndërsa që faza e dytë do të përfshijë nxënësit nga klasa e 6 deri në klasën e 9.